E pra të nderuar miqtë e mi, ja ku po takohemi sot sërish së bashku me mua Tirona Lilin për të komentuar në fakt një lajm që na ka mahnitur të gjithve. Bia Khalifa ka dalë me një deklaratë duke thënë se i ka gjetur telefonin Albës, por le të futemi më thellë në temë. Bia Khalifa doli të premten nga shtëpia Big Brother VIP Kosova 4. Ajo, ditën e sotme, në një live në një rrjet social, konfirmoi një nga lajmet që ka qarkulluar edhe më parë. Bëhet fjalë për një telefon të Alba Pollozhanit, ku pati fjalë si ja ka gjetur në shtëpi. Bia e pranon këtë dhe thot se më pas nuk u diskutua si çështje brenda atij formatit. Do me thënë, Alba Pollozhani ka përdorur një telefon brenda në shtëpinë e Big Brotherit, që realisht nuk është e tolerueshme që të përdoren telefona. Dhe Bia Khalifa këtë gjë e ka pranuar, që do me thënë Alba ka patur telefon brenda kësaj shtëpie. Produksioni ndërkaq nuk e ka komentuar e as nuk ka reaguar në lidhje me këtë gjë. Mbetet për t'u parë në vazhdim nëse do të ketë ndonjë sqarim nga ana e tyre, pasi që është shkelje shumë e madhe për një show të tillë. Tani do me thënë banorët kanë nënshkruar një kontratë, në këtë kontratë që në fakt nuk lejohet që të mbahet telefon, orë, dore etj, sepse banorët duhet rreptësisht të kenë gjithçka të ndaluar. Tani, mos vallë Alba ka patur komunikim me Limin me atë telefonin dhe gjitha kjo gjëja që është ndërtuar është një strategji e madhe, dua të marr mendimin tuaj.